Kapış konmayızan, kim işirdi meydan? O ninin dil zafalim derin, apek nani kong. Bosi, falim derin şam. Vilda, valtan, on falne çiz kam his, çito de ci moj goc, mi yeru lale, apek nani kong. Pa e marrushme, janë dy mutra, vallohu e kanë zonin. Pa, natë Kosovës për shembol nuk i përkrojmë këtu që e kanë zonin e mirë, po i përkrojmë da që veç hajtë fishlojnë, a fullin a fishlojnë, zdi veç nejse. Edhe... Qështë të nejtë në to shkë njënë e pagujti njërin me të vrau grunë. Para me në, I love you too, thank you very much. Para me në më njësë farë ku e kina ardhë. Me pagu me mitë grunë, nej. Këmë. Qa dhe ishta me kalzu? Kur dhe ishta me kalzu? Apo ta me kalzu diçka? Hej, regjia, kthem ma mendje se si jam të di që jam të full. Kur? Për qa e pa të mlofen? Për që apë të më lofen me në kuku. Se dy janë rëva dhe unë nejse, po adin për tham... Po në thash që du mjë kalëzë diska, po... Për çka zdi, bua, aaa... Po, që agronaut, faleminderit, faremri paske. Hej, dishta me thonë për qitë rast që kishë ndodhë në Kosovë. Orë ku shumë e keqë. Edhe e poshtë një koment që oj, Dorantin, faleminderit, që... Faleminderit, ka me orë të temi bo qërpik se ishe nga që të dikon. Apo një, Dorantin, me jep një termin të lutem. Shoqja ime do me vozit deri tek lokali yt. Deni, faleminderit. Njerëz, e poshtë që shkish ndodhë në gjorja e krejt, e poshtë edhe një koment që kish komentue, që kish komentu, te ajo që ka ndodhë, dhe me thonë si burri e pagundi kanë me mytë grunë. Edhe, pa thamë vetë me vejti, pse ajo aronë nishë se kanë shu gruja në krejtë. A sot të pëllë që gruja një shëje, thuj tonë kalë mirë. E ju me pagundi njërin me shku me mytë. Morë. Mare. Edhe e poshtë një koment atë, e kishin shkru se shumë njerës e thujnë se cilës femen kurv, po kurvat matë mëlloja janë me shkujt. Pa këto krejt okej, okay, amu zdi, amu kurv e thuat një personi nëse e ke po me syje. Edhe kurvan, nëse kjo po me sy, si është për i me që është. Edhe, sti, unë s'kam koment për këtë situatën që farë ka ndodhër. Unë për vete, me paskone martune, mësë më shku me burin, isha dollë dhe kur së isha martu. Po,
Për si e kisha pagu dikan me mamit burri në javëlla. Së kisha posë të sobë. Me përpona kisha mamit vetë bre. Vetë kisha mamit. Po s'ka në ditë sëtë, s'ke një pse me asi, me vro kërkonin. Hiqë. Para më ne më pasi lu mu në i bu, më myt mu. Aj, larkë se kam për më duket. Vishë kur të shë vejtë, në kapit e lëva. Zba me ka dhe shumë i famë, shumë mos lëp në famë heq, më mi pa famë. Se pjo farë në i kosh mëre, unë e putut në me dollë. Unë e komorë, tra unë, ma. Ja. Unë zgudzoj jasë me flejt me një djallë. Ja, se tut në më ka përfit të mishtë. Kuku, ja, unë e dhëtë me shkun kusëf se po tut në boba për mamit mami. Ja, sërizisht, njërë. Jena orë me një kush shumë të keqë, i shola zëti e bën hajre e mirë, se shumë keqë u bën. Merë. Dy gjeni tina gabim se si adina vlere njoni tjetrit. Bës falem dire. Dy gjeni tina gabim që si adina vlere njoni tjetrit. A mon qitë kuqe i në orët, dhët me adit vlere njoni tjetrit që i kini pranë. Se nditë së dhe të lumë të rrisë në gjamë. Qyre ahojnë që ta qipësa me. Se dhëmë. O ti me këtanë. Se më raspe më prana të thive. Me ato dy luje kum lojë në ura njës të dësë jam hikur. Prana më thive të hongë. Përda. E, me një përda të mi është bjen me më. Me him life time. Ja, me bo me përdo në ju e levanësi, krejtve. Së për ti me e kërë në me e që lojfe. Ej, ej. Edhe që shtëm. Se në pak, qa? Uzer, falim dele. Shë shë një hongë.
Egla, falemderit. Hajt, banë në pyetje. Njerëzën e përgjigjna. Si e mirë. E li manë që përkë. A jenë Kosovë ju, ka me shku premten. Ojdojnë, hajde. Gutu, gutu.